Kursi i këmbimit për gjatë vitit 2024, ku moneda europiane euro ka qenë vazhdimisht e zhvlerësuar kundrejt lekut, ka sjellë humbje të ardhurave në buxhetin e shtetit. Sipas të dhënave zyrtare nga Ministria e Financave, të ardhurat nga tatimi mbi vlerën e shtuar në import, megjithse janë në rritje në krahasim me vitin e kaluar, janë me rënje në krahasim me planin për shkak të rënjes së ndjeshme të kursit të këmbimit. Referuar të dhënave të administratës doganore, efekti kursit të këmbimit në TVSH në import është minus 16 miliard lek gjatë vitit 2024, apo rreth 160 milion euro. Për vitin 2024, importi taksuar në peshë është rritur 16% krahasuar me vitin e kaluar, ndërsa në vlerë është rritur me 6%, ndërsa eksporti definitiv është rritur me 1% në peshë dhe është ulur me minus 14% në vlerë. Të ardhurat nga TVSH në import për 12 mujorin janë 154,4 miliard lek, 8 miliard lek ose 5% më shumë se njëjta periudhë një viti më parë. Goditjen më të madhe nga kursi i këmbimit në Shqipëri e ka pasur industria eksportuese, duke pësuar një dëm të konsiderueshëm ekonomik si dhe humbje të tregjeve europiane. Ndërkohë edhe ky vit ka nisur në të njëjtën linjë dhe ekspertët parashikojnë që për shkak të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare që do të mbahen më 11 maj, si dhe sezonit të mbar turistik që pritet, euro do të vijojë të jetë zhvlerësuar kundrejt lekut, të paktën deri në muajin shtator.